Është e qartë që azili nuk është opsion dhe kushdo që ndërmend atë rrugë thjesht hyn në një rrugë ku ka vetëm humbje. Ndërkohë që ajo që na takon është bëjmë çmos që të përshpejtojmë procesin e integrimit dhe të bëjmë çmos që të kemi më shumë akses në tregun e lirë të punës. Some member states in the European Union being affected by this. Disa vende antare të BE-s vazhdojnë të jenë të shqetësuara sa i përket asil kërkuesve. Qeveria shqiptare ka ndërmarrë disa hapa për ta frenuar atë proces, por ai vazhdon të jetë prezant. Është një përpjekje që do të dështojë. Një shtetas shqiptar e ka të pamundur që të marrë azil në BE. Ndaj ju lutem, mos e bëni. Dëmtoni veten, por edhe vendin nga vini. Unë refuzoj ta pranoj shënjestrimin e shqiptarëve, qofshin ata azil kërkues, qofshin ata që kryen krime në zonën e Bashkimit Evropian, si një arsye për të treguar me gishtë Shqipërinë. Kriminalet janë kriminal, kudo dhe pa dallim, ata duhet të përgjigjen para ligjit, kudo dhe pa dallim. Nuk ka flamur, nuk ka komsi, ka thjesht raport me ligjin dhe në këtë aspekt unë refuzoj me forcë çdo përpjekje politike, mediatike në vendet të Bashkimit Evropian për arsye të brendshme dhe për konsum të brendshëm për të treguar me gisht një të ashtu quajtur krim shqiptar apo krim ballkanik. I know that there will be an interest when there will be a positive recommendation once again. E di që ka një interes të madh se kur komisioni do të jap një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave. Unë nuk dua të flas për data konkrete. Kjo ka të bëjë me zgjuarsinë politike që hapin e duhur ta bëjnë në kohën e duhur. Nuk ka të bëjë me shpejtësinë, por me cilësinë e reformave të ndërmarra.